Se po. A i ke analizu ato personazhe me të cilat ke qenë të tradhtume? Si t'janë duk ata gra? Nuk jam natyrë që mund të hyj shumë thellë, mua më intereson benefiti në fund që ka ndodhur tradhtia, le të themi. Në moment që ndodh tradhtia, pastaj vjen zhgënjimi, vjen pasojat që vjen vijuse, ftohen ndjesia e ftojes së situatës së gjërave, raporti nuk është më si është më përpara, humbja e besimit, kështu që lidhen shumë gjëra dhe duhet shumë mund dhe kohë të rifitohet raporti për të rikthyer, për të gjitha që si përcitova të jenë aty ku ishim. A mundet më kthy raporti? Kam marrëdhënie që besoj se edhe mund të rikthehen. Asgjë nuk është taksative absolute, si ka gjithmonë një rrugë të mesme. Por që unë nuk jam, për aspektin tim personal, do doja shumë që mos shkonin kurrë gjëra deri atij limiti, që të sprovohet ndjenja deri në atë lloj pike. Është më mirë kur gjërat i bën transparente, thashë, e thua që nuk të dua më, ose je e lirë dhe gjë mbaron, jemi në 2006 pothuajse dhe shumë pak, dhe çdo njeri është i lirë të jetojë jetën si të dojë. Nuk ka pse mban askënd askush me imponim dhe me zor. Por gjërat jetë transparent, unë jam shumë e transparent, e kam për kraj gjithmonë, nga që dhe vetë natyrë e tillë. A ke tradhtuar ti ndonjëherë, a ke kthyer, e revanshu? Jo, nuk më pëlqen ta kthej hakmarrëse. Më thënë mund të tërhiqem, në moment që mua më bën mirë të tërhiqem nga raporti, unë tërhiqem. Nuk jam natyrë që tradhtinë e kthej me tradhti, absolutisht kurrë. Nuk do e doja.